Qysh me nisë renat e parë, please, kallzonëm. Hala nuk ka bo vahia me nis krejt prej fillimit. A e keni parë që thonë renat e parë vetë, do të më ma nimu dikush. Po te mos e merr të kime shitlia, ti si i ko mungja te. Po tham shumë nasha i iki flis. Renat e parë boll kiamet vëllai mi qit, po. Pa sa maleq kush e ka marrë qullin? Areja, Thajt, i kum gjita pet. ja vallaj s'ban. Ama këta i kum bo ma të vogël se ata që i kum pas. Thajt që i ka fol Zoti lej edhe prej ku të rritën, se ty bën se haramu. Edhe Fejse vërtet. Hajde pa sa maleq po shkona pe marrë me harqin, edhe po vazhdona me qitë flin. Hajde, hajde, Hajdeni. tu. Hala nuk ka bo vahia me nis krejt prej fillimit. A e keni parë që thonë renat e parë E, vetë, do të më ma po, po, nimu dikush. Se unë dru prej një herë dru, po në kësi tesha nuk punoj. Pse? Se priti musafirët, Ah. edhe du më bon i fshin. E Ai, qysh- baba jem, të një herë preshin trupa qajshin rrosa, e i bret me lësh me njonin, e kun i beqera shintës shorra e tina, kun kanë dhe krejtave. Edhe kur shku pe ka pa shoqin, dhe dhe hej, cëlli e mashin, a beqiri, a unë e shkë. Krejta një lë se i beqiri i zhvesh me shku me një po me dikon. Edhe beqiri ma i fshin. Ai kon për shembull që unë i posë, po fshin, dhe më unë pak edhe për merne. E unë e sot, kur jam qështu teshe, nuk boj dru. Aj se kamermani Du bashkë me me najt i atë fshin. ondin për mas e i marrin drut. Ja, ja, bon një qarë, bon, ka to nuk jekum. Ja, se Që do të në herë më duket i kanë thonë shilte. edhe vim këtu atje. Edhe këtu i kena për mu Ja, ul. Ka kush do mu ul. Na ka ana Ja, i jonë. tekon, që kjo tekon atë, s'pe marrë. Jo, ja, mos e merr aton. Po veç sa u gjatë. Na te ana jonë që sa i thojnë a shilte. A e din? Jo, Ana e këta Karadokut. Shilte e thu që ati. E, nashta, a? E, Po i njëjti o bacamaleq. kjo ja stak me si të kryp. A Po kom fort edhe po ungjën. Aha. Edhe pse unë e që skujt, ajo merr edhe ungjët, po tani duhet me la, me mrejt. E kjo unë shilte. Hajde. Po te mos e merr se ti kime shitlia, ti si i ko mungja te. Po tham shumë nasha i iki flis. Renat e parë boll kiamet vëllai mi qit, po ja bojna nashta hizmetin diqyshna. Pa sa maleq kush e ka marrë qullin? Areja, Reja? na unë e që di jasinit pru. Se unë shumë e zuja. Shumë e zoja. Edhe mi ka bon tre nipa bilbyla tret, po i vogli ka nis para shkolluar, e kena shu para kohë pak se mi zhutë shumë. E rrin me klasë parë, sa da gjysh, ju mërdhit shumë për ty. I shliu dhe ish mërdhit e një karo me fnejt e reja do të me nej me ta. A, një. Erë kë Jasini erë. Jasin, dire sa në gjakin edhe kacinën. Të një dhe letën, në në konta. Ku me gjetë dru? E dyta, qysh me nisë renat e parë flis kallzonëm. Edhe baca Maliq intervistën e parë më ka thonë mi hek thojt kur të vi për herën e dytë. Po mu s'ma ka marrë menja që vi herën e dytë edhe kum thonë që s'kum i ngjit ma. A. Baca Maliq, unë e kam një problem. Hajde, hajde, këtu. Në shti edhe zgjedhëm. Ja, me zgjedh, valla se në zgjedh, heq. Thajt, i kum gjita pet. Ja vallaj s'ban. Nuk ban. Ama këta i kum bo ma të vogël se ata që i Heq. kum pas. Thajt që i ka fol Zoti lej edhe prej ku të rritën, se ty bën se haramu. O baca Maliq, po që... Merë edhe lexo, vetë edhe hoxhallar, se rrin natyral që s'ka fol Zoti. A kështë dasht edhe ti me qelë një kësi qeshme në katun tani? Po, dhe edhe unë jam gati me bon atë të shtëpijat. Okej. Kam me bon një qeshme për shpirt babgjyshit, edhe vllavit tij. Ka është e rëndësishme për banorët e katunit, për me pas një kësi qeshme, për një kësi veni, me pas ven ku me qitë flia. Po, mirë është, hajratet janë ketë mira, po da. Se njerëzit e kemi lëshu shumë mënyrë në rruga. Rrugën si njerëz, po kush bën mirë unë se vop. E mira nuk hup kurrë. Që dhe mos desa njeri, e mira për menet bon dëshmi. Se me laqet janë ka djathët shmojt, për mirë që quajnë edhe për keq lanët. Mirë po dhe njerëzit bon dëshmitar. Filoni ju koni mirë, filoni ju koni keq. Harroam ju kallzu Pak përpara fola me një shahir jam të unë, Sali Bajrami. Babe babgjy shahir në kom. E i thash që po vinë do gazetar, tha bani selam Ali Smali, edhe pse si një thuj selam. Ju bani selam kejtve.